Në Kosovë, autoritetet kanë paralajmëruar rishikimin e formatit të bisedimeve me Serbinë për shkak të pengesave që sipas tyre Beogradi po i shkakton Prishtinës në proceset integruese. Dy palët nuk janë takuar prej 4 muajsh, ndërkohë që zbatimi i marrëveshjeve, sidomos ajo për asociacionin e komunave me shumicë serbe, mbetet një sfidë. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Autoritetet në Kosovë kanë paralajmëruar mundësinë e rishikimit të formatit të bisedimeve me Serbinë, pasi që sipas tyre është e vështirë që të vazhdohet me dialogun përderisa Serbia synon të pengojë Kosovën në proceset integruese. Të dyja palët nuk janë takuar tashmë që 4 muaj, ndërsa sfidë për vazhdimin e tyre mbetet zbatimi i marrëveshjeve të arritura deri më tani. Analistë në Prishtinë thonë se vazhdimi i bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë është i rëndësishëm, por jo në mënyrën që është bërë deri më tani. Dritën Selmana nga Demokracia Plus thotë se për të ndryshuar formatin e bisedimeve, së pari duhet të shihen të arriturat e deritashme nga bisedimet me Serbinë. Si një proces kronologjik të ngjarjeve edhe të menduara paraprakisht nga faktorët ndërkombëtar, po gjithsesi edhe para se të ndrohet formati ose para se të ndrohet edhe modeli ose edhe modeli përfaqësimit në këto bisedime, unë mendoj që duhet një herë të bëhet një revizion, e them, ose rikapitulim krejt asaj çfarë është bërë, cili është niveli i zbatimit tyre dhe cilat janë efektet në praktik, kontekstin gjithmonë të normalizimit të marrëdhënieve me shtetin e Kosovës dhe shtetin e Serbisë. Fesni Korenica nga grupi për studimi juridike dhe politike thot se ideja për të rishikuar në tërsi formatin e bisedimeve me Serbinë është një hapi nevojshëm dhe përpara për të formuar një konsensus brenda partive politike në Kosovë. Kjo gjë do ta bënte dialogun edhe më të pranueshëm në njërën anë, për në anën tjetër do e mbronte shumë herë më mirë interesin e Kosovës dhe nuk do prodhonte implikime të brendshme politike, të cilat jo vetëm që i konsumojnë kohë shtetit Kosovës, por njëkohësisht bëhen barë rënd për funksionimin e institucioneve. Dhe në këtë drejtim, unë besoj që vetëmja formulë që mund ecë për para dhe që do të garantonte në një farë forme ruajtjen serioze të interesit Kosovës në relacion me dialogun me Serbinë, është formula konsensuale të gjitha partive politike, në kuptimin që çdo hap i madh që bëhet në dialogun me Serbinë, ai të jetë paraprakisht i dakorduar nga të gjitha partitë, nga i gjithë spektri politik, por edhe i konsultuar me gjithë aktere tjerë të interesuar që të kontribojnë në këtë proces. Por zoti Korenica thotë se sfidë për të bashkuar qeveria dhe opozita për formatin e ri të bisedimeve mbetet asociacioni i komunave me shumicë serbe, që sipas tij nga të dyja palët shihen ndryshe. Kontestimi kryesor është qeveria pretendon shkojtutje me hartimin e statutit dhe dekretit për asociacionin pas hequr dorë prej marrëveshjes së 24 gushtit, çfarë për opozitën mbetet një hap i gabuar dhe një hap që në thelb nuk mund t'i sanoj pasojat që i sjell marrëveshja kundër kushtetuese e 24 gushtit. Kështu që mbetet të shihet se si do shkojë tutje, por pika e parë ku do duhet që të përqendrohej ky fillim i procesit të ndërtimit konsensusit përbashkët është se si të qasemi marrëveshjes së 24 gushtit dhe si të sanojmë pasojat eventuale që mund t'i sjell një marrëveshje e tillë në rëndin e brëndshëm. Zoti Selmana e thotë se themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe tashmë është obligim shtetëror i Kosovës. Ai thotë se duhet të arrihet një pajtim në mes qeverisë dhe opozitës për të vazhduar bisedimet me format të ri dhe të përbashkët. Duhet them një dialog i sinqert, një gjithë përfshirje, nuk mjafton më që me këtë tim flet vetëm pushteti, definitivisht kërkohet çasja edhe opozitës. Çdo tendencë për të ikë nga një mekanizëm i cili do të jepte epilog kësaj situate, them ose çdo tërheqje opozitës, unë mendoj që më tepër mund të fliti për një ikje të përgjithësisë publike ndaj njerëzve që jetojnë në Kosovë, sesa ndonjë formë tjetër të benefiteve që ata menojnë për të realizuar. Ata do duhet definitivisht bën pjesë që ne ta shpëtojmë Kosovën, sepse nuk po flasim ne për tashti qëllime të pushtetit, të PDK-s, LDK-s ose dikujt tjetër. Ideja është të shpëtohet ajo pjesë, ideja është të integrohet ajo pjesë, Kosova të mos ketë më probleme me sovranitetin e saj. Të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian, bisedimet ndërmjet të dyja palëve për normalizimin e marrëdhënieve i siguruan Kosovës marrëveshjen e stabilizimit të asociimit, ndërsa Serbisë hapen e negociatave për anëtarësim në Bashkimin Evropian. Synimi për integrime evropiane bëri që Serbia të ullet në tryezën e bisedimeve, ndonë se vazhdojnë të kundërshtoj pavarësinë e Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.